Dy herë Drenica ka çliru Kosovën. Azem Bejta, Hashim Thaçi. E vëllai më merr mendjen sikur vishin se bepat bëjshëm llaf, u knaqëm tonë. Hajt se pa ta çu najkush me pa selem. Po pasuni e ko Tëna të mija të Zoti ka çu po lezet s'ka. Gjoni këm ruhet deri këm bo 18 vjet, prej 7 vjet deri në 18 vjet. 80 vjet më kaluan. I lemi rrim këtu në çdo në bri, a? Jo, në bri 43-ën, tretën, me të pesën, gjashtën, 43-ën, në bri këm lind. Qysh u kon jeta jote këtu në bri që sot? Vallahi. Çka mon men pi fëminisë? Moj men për kana punu me bujqësi jena marrë, baba ka ka mjeshtru ka pak e vllau. A i keni pas kushtet të mira, jo fort të mira? E vëllai kushtet kundër tjerëve s'i kena pas këqija. Me çka jeni marrë, me bujqësi? Jena marrë me tokë, me bujqësi, me gjo, me dhen, si. Baba ka mjeshtru, vllau ka mjeshtru. Ti je kon vlla ma i madh a ma i vogël? Jo, ma i vogli prej vllaznimit mi. A, a ke mujt m'u shkollu, me shku në shkollë? Shkollë jem shku deri në tetën, manej s'kum pas mundësi edhe shkolla larg, në Likos. Shkolla tetëvjeçare kon në Likos. Sa vjet i ke pas kur ja ke nis me hi babës edhe vllaznive krah në punë shpisë që thonë? Vëlla qashtu ka 18 vjet. A di bujqësia kështu gjoni këm ruhet deri kum bo 18 vjet. Prej 7 vjet deri në 18 vjet. Kena pas na njëherë shkollat i kena pas katun. Po jem hi unë mas pari klasë Të parë, shkollat katun i kena pas. E kena pas të Haxh Halili, të Asllan Mustafa, tanë që populli e kanë ndërtue, atje në Milimer, s'di a di ku e. Shket, edhe qështu, jena shku dimit të ftohtë. A ka pas soda këtu në herë këtu? Po, da ka pas. A keni pas sodë ju? Po, na kena pas soda, ka pas, ka që shumë ka pas soda. Jeni shku shpesh te njëni tjetri në për... Ai, kur vi keni në i sebep, në mësafir, u bëshëm tonë tup një vend, bëshëm llaf. Çfarë muhabetesh janë ba nëpër oda këtu në herë? Muhabetet mira bëshëm edhe. Po koj farë dashni e mirë, tash si me kanë më nejtë, si me. Këtu një herë ma shumë keni shku te njëni tjetri, a? Ma shumë se na konë, toni na konë kotë njoshit. E tash ti, tonë kanë bo pasuni, tonë kanë bo rreth, po një shkep, s'po ka kush. Ka sa ka nejtë musafir këtu një herë, për shembull, kur kanë?